Është një ditë e ftohtë janari, por plot me diell. Jeta është e qetë për 2500 muxhahedinët e kampit Ashraf 3, që ndodhet në një fshat të Durrësit, Manëz. Kjo duket si një ëndër, pasi në të kaluarën, ditët nuk kanë qenë kaq të qeta. Këta njerëz janë dëshmi e vërtet e një konflikti të ashpër, gati 50 vjeçar. ولی چون اونجا قانونش بود که زیر شکنجه کسی نباید فریاد بزنه، بنابراین دستای منو با کابل زدن تا خون از ناخونام جاری شد و دیگه دستام حس نداشت. As they were coming inside the camp, they were killing whoever they saw on their way until they came to the building and they started shooting people from point blank. A very short distance, and at the end they killed 52 of the residents. بیشترین آرزو من بعد از رسیدن به ایران اینه که مردم ایران خوشبختی و آزادی رو مردم ایران بتونن خوشبختی و آزادی رو به چشم خودشون ببینن. Muxhahedinët kanë përjetuar momente të tmerrshme nga persekutimi i regjimit iranian. Dhe ne do ta pasqyrojmë ekskluzivisht në këtë dokumentar. Futemi me kameran tonë brenda kampit Ashraf, në masa të rrepta sigurie dhe në mendje kishim vetëm një pyetje. Si është të depërtosh në botën e një muxhahedini? Si jetojnë këta njerëz dhe me çfarë merren brenda këtij kampi? Monumenti madhështor që kanë ngritur në hyrje është objekti i parë që të tërheq vëmendjen. Fitoria është e jona, e ardhmja është e jona. Këto janë fjalët që mirpresin çdo vizitor në kamp. Përmasa dhe vendosja e monumentit në hyrje tregojnë që këta njerëz ndihen krenar në misionin e tyre e që nuk e kanë humbur shpresën. Teksa futesh më thellë, në këtë qytet vetëm 3 vjeçare përjeton menjëherë historinë e tyre. Stacioni i dytë i kushtohet martirëve të kësaj organizate. Dhe ata nuk janë pak. Këtu do të ndalemi dhe të kthehemi prapa në kohë. Përgjatë historisë, shumë grupe politike dhe fetare në vendet islamike e kanë quajtur veten muxhahedin. Ata kanë luftuar herë për çlirimin nga pushtuesit e huaj dhe herë për çlirimin nga regjimet shtypse në pushtet. Ata që kanë ardhur në Shqipëri njihen më saktësisht si organizata muxhahedine e popullit të Iranit. Ajo u themelua në 5 shtator 65 nga 3 djemë të rinj që sapo ishin diplomuar në Universitetin e Teheranit. Në programin e tyre politik, ata kundërshtuan fundamentalizmin islam. Ata kishin një interpretim demokratik, modern dhe tolerant të islamit. Nga ana tjetër, kishin bindje të majta, por jo marksiste. Irani në atë kohë ishte një mbretëri. Shahu, monarku iranian, sundonte me pushtet absolut, duke shtypur çdo kundërshtar politik. Në vitin 1971, policia sekrete e Shahut bëri sulme të befasishme, duke arrestuar të gjithë drejtuesit muxhahedin. Pak muaj më vonë, 3 themeluesit e organizatës u ekzekutuan. Bashkë me ta, edhe 2 drejtues të tjerë. Misionin e tyre si muxhahedinët e Iranit e çoi përpara i vetmi mbijetuar, Masud Rajavi.
Gjatë viteve 70, organizata Muxhahedine e Iranit vazhdoi të luftonte me forcë për përmbysjen e pushtetit të Shahut në Iran. Viti 1979 solli ndryshime të mëdha në Iran. Një revolucion mbar popullor e rrëzoi monarkinë. Muxhahedinët, si një nga grupet opozitare kryesore, dhanë një kontribut të madh në përmbysjen e Shahut. Ai u largua nga Irani më 16 janar 1979 si monarku i fundit i Persisë. Shpresat ishin të mëdha për të vendosur më në fund demokracinë në Iran. When the revolution happened in Iran, I returned to my country and I had an open mind about the revolution. I thought that everything is going to be changed. And of course, all the ideas I had for democracy and freedom of speech and so on, I had a dream that I'm going to be fronting and facing that kind of situation. Revolucioni vitit 79 krijoi një situatë të paqartë politike në muajt e parë. Në vend operonin 10 grupime. There were, different groups, Marxist groups, there were Muxhahedin, there were religious groups, and so many, about, as I remember, maybe 83 or something like that, groups, political groups in Iran. Diktatura e Shahut ishte vetëm politike, ndërsa për sa i përket rregullave fetare, ajo ishte shumë tolerante dhe pro-perëndimore. Njerëzit vetvetiu filluan të kërkonin një frym pro-islamike. Identiteti i kombit ishte i lidhur ngushtë me besimin fetar. Dhe për këtë arsye, më një shkurt 1979, u kthye në Iran Ajatollahut Khamenei. Ai u prit në një mënyrë madhështore. Me referendumin kushtetues, u vendos të formohet Republika Islamike e Iranit dhe Khamenei u zgjodh si lider politik dhe religjioz i përjetshëm. Irani përfundoi përsëri në diktaturë. Por kjo do të ishte shumë më ashpër se e para. رژیم شاه که سرنگون شد مردم برای این رژیم شاه رو سرنگون کردن که بتونن باز هم به یک حاکمیت مردمی برسن و آزادی و دموکراسی در جامعه برقرار. اما رژیم خمینی که در اون موقع حاکمیت رو به دست گرفت به جای آزادی برقراری آزادی در جامعه اومد یک حاکمیت ولایت فقیه که یک فاشیسم بود برقرار کرد. Muxhahedinët morën pjesë në zgjedhjet elektorale, por ato ishin të kontrolluara dhe asnjë parti opozitare nuk u lejua të hynte në parlament. ما در تمام انتخاباتی که وجود داشت شرکت کرد مجاهدین ولی تمام با تقلب نگذاشت اجازه نداد ما راه به پارلمان پیدا کنیم. نه ما ولی هیچ نیروی مردمی رو اجازه نمیداد که وارد بشه. Menjëherë filluan arrestimet, ekzekutimet publike dhe torturat në burgje ndaj kundërshtarëve politik. And that time, the regime started to show its real face and its brutality. And I was hearing, every day I was hearing news about what's happening in Iran, how the executions are proceeding in large extent. Brenda 2 viteve, regjimi i ri islamik burgosi më shumë se 1000 muxhahedin dhe ekzekutoi shumë prej tyre. Kjo organizat luftoi që ai revolucion të ndodhte. Por në momentin që ndodhi, pushtetin e vodhën ekstremistët islamik. ولی خمینی این انقلاب مردم ایران رو بود به همین دلیل بالاترین سارق انقلاب مردم ایرانه. Në këto ditë janari që ne kemi vizituar kampin Ashraf 3 në Manzë të Durrësit, bëhen 40 vjet nga revolucioni islamik në Iran. Shumë vite kanë kaluar, muxhahedinët nuk janë dorëzuar ende. Por në këto 4 dekada, ata kanë paguar një çmim shumë të lartë. 120.000 jetë humbura. Ata janë shpërngulur 4 herë nga vendbanimet e tyre dhe sot janë shpërndar në çdo cep të botës. Ndërsa kemi hyrë në brendësi të kampit, të bën përshtypje pastërtia, rregulli dhe qetësia që zotëron aty brenda. Gjithçka është e sistemuar dhe e pastër. Ky është monumenti i tulipanëve të kuq, simboli i lirisë dhe i gjakut të martirëve. Kampi ka një kuzhinë të madhe që ushqen 2500 veta çdo ditë. Kuzhinierët iranian u gatuajnë bukët,
orizin e po pjekin kebabin tradicional. Kampi ka një klinik mjekësore të mirëfillt, ku nuk mungon asnjë nga shërbimet. Madje, aty kanë ngritur edhe klinikën dentare, ku shërbejnë mjek iranian. Rrugëve nuk sheh fytyra të zymta e të vuajtura, por njerëz me energji dhe njerëz të motivuar. Kampi ka një palestër moderne. Muxhahedinët i kushtojnë një rëndësi të veçantë formës fizike. Jo më kot, quhen luftëtar të lirisë. Një pamje e zakonshme në Ashraf 3 janë grupe burrash që bëjnë vrap për të mbajtur trupin në formë. Kampi gjithashtu ka një mobileri të vetën. Ishte befasi të gjeni mjeshtrat duke punuar një raf librash që ishte porosi për disa banor të kampit. Brenda kampit, pastrimi i rrugëve bëhet me makina dhe jo me krah. Ndërkohë, aty vazhdojnë të ngrihen godinat e reja. Punëtorët janë përsëri vetë muxhahedinët. Zyrtarët e kampit thonë që këtu askush nuk rrikot. Nga 2500 persona, secili prej tyre ka një detyrë të veçantë. Kampi është i ndarë në departamente, duke filluar që nga media, mirëmbajtja, logjistika, ushqimi, kujdesi mjekësor, administrata, ndërtimi, produksionet muzikore, qendra e internetit e shumë të tjera. Një gjë është e qartë, muxhahedinët në këtë kamp nuk janë thjesht të strehuar nga frika. Aty punohet, aty bëhet opozitë në distancë me regjimin diktatorial në Iran. Në qendër të kampit, na tërheq vëmendjen një godinë madhështore me një obor të madh përpara. Ky është muzeu i vuajtjes, muzeu i më shumë se një shekull i vuajtje të popullit iranian. Aty janë prezantuar ngjarjet më historike në foto e video. Aty janë improvizuar qelitë e burgjeve famkeqe të Iranit dhe torturat që u bëheshin njerëzve. Ne takuam disa muxhahedin që i kanë provuar në trupin e tyre ato tortura. Ata tregojnë ekskluzivisht për Top Story dëshmitë e tyre tronditse. Për t'i kuptuar më mirë këto dëshmi, duhet të tregojmë paralelisht se çfarë ndodhi pas revolucionit islamik. Në vitin 1981, 2 vjet pas revolucionit, opozita doli në protestë duke mbushur rrugët e Teheranit. Organizata e muxhahedinëve sa vinte edhe po rritej në numër. Gjysmë milioni njerëz kërkonin vendosjen e demokracisë me votë, lirinë e fjalës dhe respektimin e të drejtave të njeriut. Protesta nuk ishte dhunshme dhe nuk u përdorën armët, por lideri suprem, Khamenei, shtypi me forcën më të ashpër atë protestë paqësore. ولی از این به بعد از سال 1900 ژوئن 1981 در واقع سرکوب وحشیانه شروع شد و زندانها در زندانها دستگیر رو بلافاصله بدون هیچ محاکمه حتی خمینی دستور داده بود هر طور همه رو بتونن اعدام بکنن. هدفش در واقع یک نسل کشی از مجاهدین. دوری که 120,000 نفر از مجاهدین رو اعدام کرد. Ne takuam një nga viktimat e arrestuara në protestën e vitit 81. Homo Gjabri ishte në atë kohë një vajzë e re 18 vjeçe. Ajo doli të protestonte me turmën për të kërkuar lirinë që po i merre i vendit të saj. U arrestua dhe u mbajt në burg mbi 5 vite pa vendim gjyqi. Ajo tregon për Top Story trajtimin njerëzor që ka përjetuar në ato burgje. در این تظاهرات تعداد زیادی دستگیر شدن که من هم همونجا دستگیر شدم. بعد از اون تعدادی از دوستانم رو برای اعدام همون شب بدون اسم بردن اعدام کردن. Ajo ishte me fat që nuk u ekzekutua po atë ditë. Megjithse qëllimi i diktaturës nuk ishte t'i vriste këta të rinj, por t'i thyente rezistencën. Gjabri qëndroi 9 muaj në burg. Më pas ajo doli në një dhomë që quhej gjyq dhe u dënua me 1.5 vite burg, por në fakt ajo kreu 5 vite. Gjyqet ishin thjesht fiktive. Kushtet e burgut ishin jashtë çdo norme njerëzore. Këto vajza të reja
nuk po dorëzoheshin dhe nuk u qëndor nga misioni i tyre. Autoritetet menduan se duke qenë 28 veta në një qeli, ato motivojnë njëra tjetrën, prandaj duhen çuar në qeli izolimi. این سلولا هر نفر در یک سلول وسایلی که داشت یک پتو، یک قاشق، یک بشقاب و یک لیوان و همین. حتی لباسهای ما رو هم به اندازه‌ای که فقط تنمون بود داشتیم و بقیه رو میگرفتن و بیرون می‌ذاشتن. که من 2 سال در اونجا بودم. اونجا سکوت مطلق بود و دکتر نبود و غذا مینیمم بود. Pas këtyre 2 viteve në izolim, pa e parë dritën e diellit, do të vinin vuajtje akoma më të shnjërzore. Në këtë burg të ri, kishte 2 ndarje. Njëra njësi quhej Kafazi, tjetra quhej njësia e banueshme. Kafazi ishte një shpike iraniane për të shtypur shpirtin e kundërshtarëve të regjimit. Ato ishin kuti të vogla me përmasa rreth 1 metër kub. Largësia nga një kafaz te tjetri ishte gjysmë metri. Gratë muxhahedine, që bënin përsëri rezistencë pas 2 vjetësh në izolim, futeshin te këto kafaz. و اونا رو به مدت 8 ماه به همین شکل در اون قفس‌ها به صورت نشسته، چشمشون بسته بود، رو به دیوار، در اونجا سکوت مطلق بود. حتی غذا می‌خوردن، اگر قاشقشون به بشقاب می‌خورد صدا می‌کرد، شکنجه می‌شدن. روزانه چندین نوبت حمله می‌کردن و اونا رو به شدت کتک می‌زدن. دارو و دوا به هیچ عنوان نبود. ماهی 1 بار حمام می‌رفتن و مسواک و هیچ امکاناتی در اونجا نبود. Pasi qëndroi për shumë ditë në kafaz, Xhabri papritur transferohet. Ato dhe shoqet e saj i çojnë në një burg të ri që ishte posaçërisht vetëm për tortura. ولی چون اونجا قانونش بود که زیر شکنجه کسی نباید فریاد بزنه، بنابراین دستای منو با کابل زدن تا خون از ناخونام جاری شد و دیگه دستام حس نداشت. Ky vend nuk mund të quhej burg. Kjo ishte një qendër e vërtet torturash. Rojet rrinin non-stop në vëzhgim. Komunikimi ishte totalisht i ndaluar. Edhe kur dikush kollitej, dënohej me rraje të rënda. Të gjitha rregullat imponoheshin, duke rrahur, duke goditur me kablo e me kamzhik. Por ata shkonin edhe përtej kësaj. دوستانم رو دیدم که 14 ماه اونجا بودن. گفتن اونجا مثل حیوانات با ما رفتار میشد. ما رو مجبور میکردن صدای حیوانات در بیاریم. بعد 4 دست پا میشدیم روی زمین راه میرفتیم. به تعدادیشون هم تجاوز شده بود. Xhabri u lirua në vitin 1986, 5 vjet pas protestës masive. Mirat të tjerë nuk e patën këtë fat. Ata ose u vranë, ose mbetën në burg për shumë vite. من بعد از اینکه آزاد شدم مسئولیت خودم میدونستم صدای کسانی که نتونستن آزاد شدن و در زندان اعدام شدن و یا هنوز یه سریشون اونجا بودن رو برسونم و راهشون رو ادامه بدم. Në kampin Ashraf 3, të gjithë kanë një histori për të treguar. Të gjithë kanë familjar të ekzekutuar nga regjimi. Disa kanë qenë vetë në burg, e disa i kanë shpëtuar vdekjes për pak gjë. Gjatë viteve 80, regjimi i mullahëve në Iran nisi një luftë me shtetin fqinj të Irakut. Diktatori i Irakut Saddam Hussein u tregua i gatshëm t'i pranonte muxhahedinët që iknin nga Irani. Ai lejoi ata të vendoseshin në Irak dhe të krijonin bazën e tyre. Kështu u krijua kampi Ashraf 1. Kampi Ashrafit e mori këtë emër në nder të Ashraf Rajavit, një burgosur politike me famë në kohën e mbretit Shah dhe bashkëshorte e Masud Rajavit, lideri të muxhahedinëve. Ajo vra në vitin 1982 nga trupat e gardës revolucionare të Iranit. I gjithë kampi u ngrit me kontribut vullnetar. Në atë kamp, strehoheshin të gjithë muxhahedinët që iknin nga Irani për t'i shpëtuar vrasjes ose burgut. Dëshmitarja e radhës është një grua muxhahedine
që e kanë futur në burg kur ka qenë vetëm 2 vjeçe. My name is Tamona. I was in prison first time when I was 2 years because my parents were political supporter. They were supporting PMI. My father helped them financially. Babai i saj nuk doli dot më nga burgu, ndërsa ajo dhe nëna u rikthye në shtëpi. Por pak vite më vonë, kur ajo ishte 6 vjeçe, Garda Revolucionare e Iranit i futi përsëri të dyja në burg me akuzën se i përkasin organizatës së muxhahedinëve. It was a very early morning and I wanted to go to theater later. They come to our house and they pushed the door and they come to our house. They took everything, scored everything, and they took me and my mom to prison. First time I went to the prison, it was like red flowers in the beside, and my mom said, "This is coming from the blood of your sisters and uncles, and they are killing." Vetëm 6 vjeçe, por ajo i mban mend mirë çfarë ka parë në burg. Pamje që nuk e heq dot nga kujtesa. I saw everything with eyes because the other prisoners, they have all eye blinds, so they couldn't see anything, they couldn't see each other, and I saw everything. So whatever I saw, I told my mom what I'm seeing. So I saw people with bloody feet because of irrigations. Një vit më pas, kur Damona ishte 7 vjeçe, babai i saj del nga burgu. Veprimi i parë që ai bëri ishte të merrte familjen dhe ta nxirrte jashtë nga Irani. Damona nuk do ta kishte edhe për shumë kohë babain pranë saj. Ai duhet të kthehej në Iran, të shpëtonte që atje edhe njerëz të tjerë. We escaped from Iran, we went to the border, and he went back to bring more people because he knew the way. He went back and he said goodbye to me, and I remember when last time I saw him, just leaving the door and say goodbye. And that was like a feeling I knew that I'm not going to see him anymore. Dhe ashtu ndodhi. Babai i saj u arrestua dhe u ekzekutua në Iran. Ajo dhe ëma vazhduan jetën jashtë vendlindjes. Damona u rrit dhe shkoi të jetonte në Suedi. Ndërsa kreu shkollën dhe punonte atje, gjithmonë do të merrte lajme të këqija nga Irani. After I went to Sweden and first time I saw video clips in Iran, they cutting hands for someone for thieves, and they are catching eyes for people who have seen another woman. It was very, very unhuman punishment in Iran, and I was just shocked when I saw this video. I tried to forget everything, but when I saw this video, I couldn't believe what I saw. So that was a moment that I tried to do something, and it was like I decided to join this movement to actually live a life, my own life, and do something for my people and for the country. Ajo kujton çastin kur ishte brenda makinës së saj në Suedi dhe mori vendimin e prerë që të bëhej muxhahedine. That was a moment. I was sitting in a car. I was watching outside, and I saw a man with a bicycle outside. I saw, what would happen if my country had safe freedom that I'm seeing here. Një vajzë e re që jeton në Suedi e hiq dorë nga jeta e saj dhe niset drejt kampit Ashraf në Irak. Gjatë intervistës, ne i kërkuam Damonës na përshkruante me 2 fjalë diktaturën islamike të Iranit dhe pushtetin e Khameneit. Unhuman. A religious dictatorship that are unhuman. I think this dictatorship and this regime is worse than Hitler. They are killing not even people, they are killing people's soul. Terrori fashist për vite me radhë kishte bërë që burgjet e Iranit ishin mbushur plot me të burgosur politik. Në vitin 1988 ndodhi masakra e dytë pas asaj të vitit 81. Khamenei dha urdhër që të ekzekutoheshin të gjithë muxhahedinët që mbaheshin në burgje. Kjo nuk ishte më luftë mes 2 palëve. Ky ishte një genocid i pastër. یک در زندان‌های قتل عامی رو شروع کرد و اگر تبری نمی‌جست بدون محاکمه اعدام میشه که این کتاب قتل عامه که بیش از 5000 نفر از اسامی اون منتشر شده. تمام افراد بدون اطلاع خانواده‌ها در گورهای دست جمعی
Kjo foto e paraqitur në muzeun e muxhahedinëve në Manzë tregon një kufom njeriu që kafshët e egra e zbuluan duke gërmuar tokën. Në të tillë mënyrë u zbuluan shumë vite më pas varret masive ku ishin hedhur muxhahedinët e vrarë. Zoti Mehdi Bahrei është zyrtari më i lartë i kampit Ashraf në Shqipëri. Kjo është era e parë që ai flet për një televizion shqiptar. Ai shpreh se njerëzit që kanë lyer duart me gjak në masakrën e vitit 88, regjimi i Iranit i ka shpërblyer në postet më të larta shtetërore. کسانی که در همین قتل عام شرکت داشتن کسانی هستند که حتی الان مقامات بسیار بالایی در رژیم هستند از جمله یک جنایتکاری به نام ابراهیم رئیسی که در این قتل عام شرکت داشت الان رئیس قوه قضاییه رژیم Ajo kohë burgosjesh dhe vrasjesh ka prodhuar shumë histori tragjike mes popullit iranian. Bahadori Amarsi është një muxhahedin me historinë më trishtuese që mund të dëgjosh ndonjëherë. Ai është lindur dhe rritur në burg. من در سال 62 در تهران زندان اوین به دنیا آمدم. پدر مادرم هوادار سازمان مجاهدین بودن که در سال 61 توسط رژیم دستگیر شدن. به همین خاطر من در زندان اوین به دنیا آمدم و تا سن 4 سالگی تو زندان اوین بزرگ شدم. Megjithse fëmijë fare i vogël, traumat e burgut ai i mban mend edhe sot. Këto janë kujtimet e një 4 vjeçari që ka nisur jetën në qelitë e burgut. یه خاطر دیگه هم دارم از مادرم که همیشه این تو ذهنم حک شده. و اون اینه که یادم وقتی که خیلی بچه بودم همون تو زندان چون من تا 4 سالگی تو زندان بودم دیدم که یه بار مادرم آوردن ولی انقدر کف پاش شلاق زده بودن که کف پاش باد کرده بود. به همین دلیل من شبا دستشو میگرفتم به خاطر اینکه همش این حس بهم القا میشد که احساس میکنم که میان دوباره میبرنش که همین شکنجه‌ها روش اعمال بکنن. این 2 خاطره بود که از اون موقع همیشه تو ذهنم حک شده. Për 4 vite në burg, ai nuk pati mundësi që të takonte babain e vet. Takimet familjare brenda burgut ishin të ndaluara. Më pas, Bahadori la burgun dhe jetoi me gjyshrit e tij. Ai mbushi 10 vjeç dhe akoma nuk e kishte takuar një herë të vet me babain. یادم میاد با مادر بزرگم یه بار که رفته بودیم ملاقات پدرم چون من پدرمو تا حالا هیچ وقت ندیده بودم ولی مادر بزرگم بهم گفتش که امروز میخوام بریم ملاقات پدرت و من خیلی خوشحال شدم. توی زندان تو قسمت ملاقات یک راهروی طولانی بودش که آخر اون راهرو یه دری قرار داشت. من همراه مادر بزرگم اول راهرو ایستاده بودم که به در انتهای راهرو اشاره کرد و بهم گفت که اون پدرته. من از شوق این که هیچ وقت ندیده بودم شروع به دویدن کردم به سمت انتهای راهرو. به محض اینکه رسیدم جلوی در پاسداری پدرمو کنار زد و محکم در رو بست که من خوردم به در و افتادم زمین. این در واقع اولین و آخرین دیدار من با پدرم. Babai i tij u ekzekutua në masakrën e vitit 88 dhe kështu ai nuk e takoi dot kurrë. Sot Bahadori është bërë muxhahedin dhe lufton që ngjarje të tilla të mos përsëriten më në Iran. Me ndërtimin e kampit Ashraf 1 në Irak, muxhahedinët jashtë Iranit ndiheshin më të sigurt. Por kjo do të zgjaste për pak kohë. Në vitin 2003, Shtetet e Bashkuara sulmuan Irakun dhe rrëzuan nga pushteti Saddam Husseinin. Në fushatën e bombardimeve, amerikanët hodhën bomba edhe mbi kampin muxhahedin. First time we were attacked by United States Army, I thought we were at end. We were completely. When I first time come out from the ground and I saw people are coming up, I couldn't believe my eyes. I thought everyone is dead. Amerika e kishte këtë organizat në listën e grupeve terroriste. Kur ata hyn në Irak, dhanë urdhër që muxhahedinët të çarmatoseshin dhe të dorëzoheshin. Kur shkova në Irak në 2004-ën, pasi e pushtuam në 2003-shin, gjëja e parë që mu tha nga komanda në largim ishte që në provincën Albar kisha një grup terrorist me të cilët duhej të merresha. Por ata nuk ishin as pak terrorist, ishin profesionist, që i kishin futur në një kamp dhe gjithçka që donin ishte të ktheheshin në një Iran të lirë. Ndërkohë vetë muxhahedinët
nuk ishin më arsye të luftonin trupat amerikane. Ata i shikonin tashmë si aleat kundër regjimit të Ajatollahut Khameneit. Ushtria amerikane që administronte tashmë Irakun i dha muxhahedinëve një status të veçantë. بگید ما زمانی که در عراق بودیم از بعد از اینکه جنگ ایران عراق شروع شد ما توسط دولت آمریکا از استاتوی افراد حفاظت شده برخوردار تا سال 2009 مسئولیت حفاظت ما با دولت آمریکا. Në vitin 2009, trupat amerikane filluan të tërhiqeshin nga Iraku. Kampin e muxhahedinëve do ta kishin administrim qeveria irakene. Ky ishte një problem i madh, sepse qeveria e re e Irakut ishte pothuajse në urdhra direkte të regjimit iranian. بعد دستورات قاسم سلیمانی که در موقع فرمانده نیروی قدس بود در عراق و مالکی نخست وزیر نوری مالکی نخست وزیر عراق بود در مورد علیه مجاهدین شروع کرد برای سرکوب و کشتار. Disa muxhahedin kishin vite pa i parë familjet e tyre që i kishin lënë pas në Iran. Edhe kur dikush vinte dhe i vizitonte, ai arrestohej sapo kthehej në Iran. Akbar Saremi mban në duar një fotografi me prindrit e tij. Kjo foto është bërë gjatë vizitës që ata i bën në Irak. Por sapo u kthyen në Iran, prindrit e tij u arrestuan. Ndërsa nënën e tij e lanë të lirë, babai mbeti në burg. Ai u pushkatua pa gjyq dhe pa lajmëruar askënd. مادرم هم 20 نفر از دوستان و آشنایمون جمع کرد و همین کاری که کرده گفتم رفت جلوی اوین و اونجا تحصن کردن گفتن می‌خوایم پدرمو ببین. بعد از چند ساعت که گذشته بود مادرم به من زنگ زد و در حالی که غرق گریه بود و نمیتونه صحبت کنه من متوجه شدم از گریه‌های اون که در واقع پدرمو اعدام کردن. من به هر حال از اون سوال کردم گفتم چی شده به هر حال بگو چی شده که مادرم به زحمت تونست جلوی گریه خودش رو بگیره و گفت که پدرتو اعدام کرده. Tashmë nuk ishte më mbrojtje edhe në Irak për muxhahedinët. Ata ran përsëri në duart e regjimit të Teheranit. Në fillim trupat irakene rrethuan kampin Ashraf 1 dhe nuk lejonin asnjë vizitor brenda. Më pas, ata kërkuan t'i shpërngulin me forcë muxhahedinët nga kampi. Ndërhyrjet e tyre ishin shumë të ashpra. Siç shihet në këto pamje, muxhahedinët u rranë me shkopinj, u shtypën me makina dhe u qelluan me armë zjarri. Pati shumë viktima dhe të plagosur. که در واقع در مدت زمانی که در اونجا بودیم حدود نزدیک به 180 تا ما کشته و بیش از 1400 تا زخمی. قصد داشت رژیم ایران تمام مجاهدین رو در اونجا کشتار کنه. Qeveria e Irakut i detyroi muxhahedinët të largoheshin nga kampi Ashraf 1 dhe të vendoseshin në kampin Liberty. Në këtë kamp ishte vendosur dikur ushtria amerikane gjatë pushtimit. Ai u quajt kampi Ashraf 2. Por edhe aty nuk gjetën qetësi. Kampi psoi disa goditje të forta me raketa nga forcat iraniane. Raketat binin gjatë natës, duke djegur dhe shkatruar çdo gjë. That the main enemy in Iraq is not Iraq, it's Iran. It's the Iranian religious army who are coming to Iraq and who are taking Iraq. And they want to spread their religious thought and their dictatorship all over the Middle East. That's their goal. And we were trying to tell the United States, to Iraqi people, to everyone, all the time, to not fight with us, try to understand who is the main enemy in this time, in this year, and in this ground. What happened to them now at Camp Ashraf? Ajo që ju ndodhi atyre në kampin Ashraf dhe në kampin Liberty pasi ne u larguam, është e tmerrshme. Është e pabesueshme ajo që Iraku u kthye dhe i bëri këtyre njerëzve, e përgjakshme dhe e papranueshme. Entirely unacceptable. Të gjendur në këtë situatë, muxhahedinët ndërmorën një fushat ndërgjegjësimi. Në Irak po shkeleshin të drejtat e njerëzit dhe po bëhej genocid. Zonja Raçavi kërkoi tek ndërkombëtarët transferimin e muxhahedinëve nga Iraku. Ajo arriti të marrë mbështetjen e Senatit dhe Kongresit Amerikan për të shpërngulur muxhahedinët. Senati SBA-ve miratoi një rezolutë që qeveria t'i transferonte muxhahedinët dhe kjo u bë detyrë e qeverisë amerikane. Këtu futet në lojë Shqipëria. Ishte ndër të paktat vende që tregoi gatishmëri për të pritur muxhahedinët e Iranit.
Albania, again, did a very courageous... Shqipëria bëri diçka të guximshme, në atë kohë kur askush tjetër nuk guxonte ta bënte. Ne u bëm thirrje shteteve të tjera, madje edhe departamentit të shtetit, por askush nuk pranoi. Pastaj papritur doli Shqipëria vullnetare dhe i pranoi. Fillimisht disa qindra dhe më vonë me mira. Shqipëria ka pranuar mbi 3000 muxhahedin, të cilëve realisht i është kërcënuar jeta në kampet e vendosura në Irak nga regjimi i Iranit. Regjimi i Iranit ka ndërmarrë një sër sulme kundër tyre. Ata përfaqësojnë praktikisht opozitën e vetme të Iranit. Ky është grupi i parë i muxhahedinëve që zbritën në Rinas. Në Shqipëri, askush nuk e dinte ferrin nga i cili ata kishin dalë. Shqipëria gjithmonë ka mirëpritur grupe të caktuara, cilët kanë qenë në rrezik në kërcënimet të ndryshme. Grupi i muxhahedinëve, pra opozita iraniane, e cila u mbështet nga qeveria shqiptare, ishte në një rrezik të vazhdueshëm në qendrën e tyre, pra Liberty në Irak, të nderin e Shqipërisë që ka mirëpritur këtë opozitë, e cila ishte në kërcënim për jetën, e pra dyshim ky operacion është në radhë të parë dhe ishte një operacion humanitar dhe jo një operacion politik. Por ndërkohë që disa prej tyre sapo kishin ardhur në Shqipëri, masakra në Irak vazhdonte. Në kampin Ashraf 1 kishin mbetur akoma rreth 100 muxhahedin. Në orën 5 të mëngjesit të datës 1 shtator 2013, ushtarë me uniforma irakene u futën në kamp dhe vranë këtu dilte përpara. Mahmud Majeri është një i mbijetuar i asaj masakre. They were wearing the uniform of the Iraqi Internal Ministry's uniforms. They all had guns with silencers. So I went further to see what was going on. And I saw two of my friends lying on the ground near the gate. They were shot in the head. As they were coming inside the camp, they were killing whoever they saw on their way until they came to the building and they started shooting people from point blank, a very short distance, and at the end they killed 52 of the residents. Këto janë pamje të regjistruara nga vetë banorët e kampit. Ky është momenti kur njëri prej tyre vritet. Ata nuk patën asnjë thirrje dhe asnjë komunikim. Ende nuk po e kuptonin çfarë po ndodhte. The residents thought that they have come to take them to Camp Liberty by force because we stayed there according to an agreement. But they handcuffed them and put them in one row and shot them one by one in the head. Pavarësisht se ushtarët mbanin uniformat e Irakut, këta njerëz mendohet se ishin skuadrat e stërvitura nga generali iranian Qasem Sulejmani. Masakra u bë me urdhër të tij. Lajmi u bë i ditur vetëm pas një i dërguari Kombeve të Bashkuara erdhi dhe fotografoi viktimat. Bota u shokua. Atëherë, zhvendosja e tyre drejt Shqipërisë u bë një nevojë urgjente. Brenda pak vitesh, që nga 2013-a, me mira muxhahedinë erdhën në Shqipëri. Disa prej tyre shprehen se nuk e njihnin fare Shqipërinë, as nuk e dinin që ekzistonte si shtet. Por, kur erdhën këtu, Shqipëria ju duk si një dhuratë nga Zoti. It was the first time I heard about Albania. I never knew that this is a country, but I always say to my friends that this is like a destiny that we are in this country. Në fillim muxhahedinët u vendosën në disa godina të vogla në periferi të Tiranës. Në atë kohë, u fol shumë për pasojat që do të kishte vendi ynë nga pranimi i muxhahedinëve. Vendimi që mori qeveria shqiptare konsiderohet si një mbështetje e madhe për aleatët tanë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka pasur zëra që marrëveshja është bërë edhe për përfitime ekonomike nga pala shqiptare. Këtë nuk e vërtetojmë dot, por zonja Gjebrea, që në atë kohë ka qenë zëvendës ministre e brendshme, e mohon një gjë të tillë.
nuk janë bërë diskutime të përfitimeve ekonomike në lidhje me këtë gjë, padyshim që ne i kemi aleat, i kemi bashkëpunëtor dhe ka qenë një operacion i mbështetur nga aleatë ynë. Fillimisht, kur vendosën në Shqipëri, muxhahedinët u panë si njerëz të arratisur nga frika e një regjimi të ashpër politik. Ndërsa u futën në disa baraka dhe godina të vjetra, ata të krijonin imazhin e refugjatëve që vuajnë për mbijetesë. Por kjo nuk ishte as pak e vërtet. Ata kishin një qëllim shumë të madh se sa të shpëtonin kokën nga raketat e Iranit. Ata donin të kishin një qytet të vetin edhe këtu. Të ndërtonin në Shqipëri kampin Ashraf 3. Të gjithë u habitën kur qyteti i tyre u ndërtua në vetëm 18 muaj. Dhe ai nuk ishte i vogël e as i rëndomt. Çdo gjë ishte me standarde të larta, si godinat, ashtu dhe hapësirat brenda kampit. Gjëra të tilla nuk ndërtohen nga njerëz që po vuajnë për bukën e gojës. Muxhahedinët treguan se kanë një potencial të madh ekonomik. Edhe toka mbi të cilën u ndërtua ky kamp u ble me para në dorë nga banorët e fshatit Manzë. E gjithë kjo vepër u bë e mundur nga burimet financiare të vetë organizatës. Këtu ne vim tek një pyetje themelore që shumë njerëz e bëjnë. Ku i gjejnë financat muxhahedinët për të ndërtuar një qytet të tillë? Ne ja drejtuam këtë pyetje të drejt për drejt përfaqësuesit të organizatës në Shqipëri. این خوشبختانه سوال خیلی خوبی کردید. بگید که ما یک جنبش مستقلی هستیم. همیشه مستقل بودیم. همیشه مسائل مالیمون رو توسط مردممون تامین شد. میدونید ما یک جنبشی هستیم که گسترده هستیم. چه در داخل ایران چه در خارج ایران. همونطور که توضیح دادم تو آمریکا، کانادا، استرالیا، تمام کشورهای اروپایی در نتیجه پول ما توسط همین هواداران و مردم ایران تامین شد. چون مردم ایران به مجاهدین اعتماد بسیار بالایی دارن و میدونن مجاهدین تنها برای آزادی مردم ایران دارن مبارزه. Pra, parat vinë nga mbështetësit dhe populli iranian. Pranimi i muxhahedinëve e vuri Shqipërinë në një pozicion delikat me ambasadën iraniane në vend. Kjo bë shkak që për disa vjet marrëdhëniet Shqipëri-Iran të jenë të tensionuara. Tensioni që arriti kulmin kur kryeministri Rama dëboi nga Shqipëria ambasadorin iranian në vitin 2018. Situata u rëndua më tej kur më 3 janar të këtij viti, forcat amerikane vranë në Irak generalin Qasem Sulejmani. Ai ishte generali i forcave Quds, elita e forcave të armatosura të Iranit. Ajatollahut Khamenei kërcënoi me akmarrje Shtetet e Bashkuara, por kërcënoi për herë të parë hapur edhe Shqipërinë. Është një vend i vogël dhe djallëzor në Europë ku amerikanët bashkëpunojnë me tradhtarë iranian dhe komplotojnë kundër Republikës Islamike, dhe plani që kishin u pa qartë me protestat që u mbajtën në Iran, pasi disa nga ata tradhtarë erdhën në Iran për të protestuar. Nuk gjykoj si të drejtë që Shqipëria për arsye të impostimit saj, për arsye të pozicionimit saj pro Shtetet e Bashkuara, pra në krah të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, meriton të titullohet si një vend djallëzor. Qeveria shqiptare pati një kundërpërgjigje të menjëhershme. Ajo dëboi nga vendi 2 diplomatë iranian. Ata u akuzuan për veprimtari jo në përputhje me misionin e tyre, por qeveria nuk e tha asnjëherë qartë se cilat ishin këto veprimtari. Ekspertë të marrëdhënieve ndërkombëtare i kanë analizuar gjatë në media këto deklarata, por ne donim të dinim mendimin e liderit të muxhahedinëve në Shqipëri. همطور که این 2 دیپلمات جدید ارزپیما و الست رو که اخراج کردن 2 دیپلمات تروریستن که اقدامات دولت آلبانی اقدام شجاعانه و بجا بود. در واقع دولت آلبانی رو در جلوی مبارزه با تروریسم رژیم ایران قرار داده. I mean, a government can do many things wrong or right. I'm not sure, but I'm not into that. But what they are doing against the Iranian regime, exploring the Iranian ambassador, and I think this is the most bravest things that I've seen a country do. Mbase vërtet kjo që ka bërë Shqipëria është një akt trimërie, por nga ana tjetër, trimëria kërkon që të jesh edhe i përgatitur për pasojat. Opinioni publik është i shqetësuar për sulmet që mund i vinë Shqipërisë nga Irani. Rreziku që ne na kanoset lidhet me përpjekjet e Iranit për të vendosur bomba, një, e dyta pra për të ndërmarrë sulme e përfshirë edhe bombat, e dyta lidhet me sulmet kibernetike potenciale që ne jemi të ekspozuar,
Dhe e treta gjithashtu me mediat, pra dhe me lajmet fake news apo mediat online dhe mediat jo online. Ne jemi në një pozicion delikat për arsye të pranisë tyre, por nuk gjykoj se rrezikon potencialisht Shqipërinë për arsye edhe të rrethanave tjera, se Shqipëria është një vend i NATO-s. E theksoj, Shqipëria nuk është në mënyrë të posaçme e ekspozuar për momentin ndaj kërcënimeve të tilla. Padyshim që duhet kujdes dhe ne në fakt jemi në bashkëpunim të ngushtë edhe me aleatët tanë dhe padyshim edhe aleati ynë strategjik Shtetet Bashkuara të Amerikës na siguron informacionet e duhura dhe padyshim jemi dhe të mbrojtur në lidhje me këtë. Is there a reason for the Albanians to be fear from Iranian dictatorship or not? How real is the fear of being attacked? بگید که راه حلش اینه که اولا این اقدام همطور که گفتم تروریسم رو چیز میدید رژیم دستشو برای ترور میبنده و هرچی این اقدامات بیشتر بشه اتفاقا تهدید کمتر میشه کاهش میشه. Zoti Baraj ka një eksperiencë të gjatë në krye të organizatës së muxhahedinëve të Iranit. Ai ka qenë drejtues i kampit Ashraf 1 dhe 2 në Irak. Ai njeh mirë përpjekjet dhe taktikat e diktaturës së Iranit për t'i azgjësuar ata. Për këtë qëllim, sipas tij Ajatollahut Khamenei nuk nguron të përdor as ambasadat e tij. چون وقتی میبینه و اتفاقا اقدام دولت آلبانی باید سرمخش دیگه کشورهای دیگه قرار بگیره. میدونی سفارتخونه های ایران در هر کشوری که هست مرکز تروریسم. دیپلماتاش هم دیپلمات‌های مثل کشورهای دیگه نیست، در واقع دیپلمات تروریستن. Le të kthehemi te kampi Ashraf 3 në Manëz të Durrësit. Ajo që na bën përshtypje është mungesa e fëmijëve. Në Ashraf nuk ka as kopësht dhe as shkollë. Aty nuk shikon qoftë edhe një fëmijë të vetëm. بگید که اینجا خب ما اولا بچه زمانی که در عراق بودیم زمانی که جنگ بود و بچه‌ها کودکان که اونجا بودن نمیتونستن برن کودکان به خارج فرستادش و به کشورهای مختلف فرستادن چون صحنه جنگ بود الان شاید سن و سالهای بزرگی داشته جوان باشن الان. Nga ana tjetër në kamp nuk shikon as jetë familjare, nuk shikon çifte të martuar ose një familje të madhe me prindër dhe fëmijë të rritur. Duke mos pasur familje, brenda këtij kampi nuk gjen apartamente dhe shtëpi private. Njerëzit jetojnë në dhoma nga 2 apo 3 veta. Pra Ashraf i ngjan më shumë një konvikti me student. Diçka tjetër që mësuam për jetën brenda kampit është se muxhahedinët e kanë të ndaluar të punësojnë në Shqipëri dhe të marrin një rrogë. E kanë të ndaluar gjithashtu të hapin bizneset e tyre. Ne pyetëm disa prej tyre se si ndihen që kanë sakrifikuar kaq shumë gjëra nga jeta. که آرمانمون فقط آزادی مردممونه. پس این زندگی و مبارزه که در واقع توش میکنیم خیلی خیلی شیرین‌تر از اون چیزیه که هر کسی تصورشو میکنه. چون تو این قدرت رو داری که از خودت بگذری برای مردم خودت. برای اینکه کاری بکنی که اونا به آزادی برسن. Këta njerëz kanë hequr dorë nga ëndrat që ka çdo njeri. Ata nuk kërkojnë karrierë në profesion, familje, shtëpi, makinë, llogari bankare, jetë e rehatshme dhe pushime verore. What do you dream when you go back to Iran or when Iran is free? What is your dream? و بیشترین آرزو من بعد از رسیدن به ایران اینه که مردم ایران خوشبختی و آزادی رو Akbar Saremi nuk u përlot kur na tregoi për babain e tij të pushkatuar, por ai po qan tani që flet për lirinë e Iranit. مردم ایران بتونن خوشبختی و آزادی رو به چشم خودشون ببینن. Kjo tregon shumë për mënyrën se si një muxhahedin e shikon jetën. E thënë ndryshe, muxhahedinët që jetojnë në Shqipëri janë nxitësit e opozitës brenda Iranit. Aksionet e tyre nuk janë me protesta dhe me sulme të armatosura si dikur. Ata sot luftojnë përmes teknologjisë së informacionit, internetit dhe rrjeteve sociale. اینجا بگید اپوزیسیون وقتی میگیم اینجا صدای مردم ایرانه. صدای مردم ایران یعنی قیام رو اعتراضات رو به جامعه بین‌المللی میرسونه چون در ایران هم خفقان وجود داره اگر نمیذاره یک خبر مثلا یک جایی توی شهری اتفاق افتاده به شهرهای دیگه برسه تلاش کنیم اخبار رو به تمام جامعه ایران برسونیم به سازمان‌های بین‌المللی مثل عفو بین‌الملل و غیره برسونیم و به این وسیله یک پشتیبان قوی برای مردم ایران باشیم. Muxhahedinët, të paktën ata që jetojnë këtu, nuk janë një forcë armatosur.
Gjithsesi, në flamurin e tyre, ata nuk e kanë hequr draprin, simbolin e punës, as yllin, simbolin e revolucionit dhe as pushkën, simbolin e luftës. Ne pyesim drejtuesin e tyre për Shqipërinë, nëse ata janë gati të marrin pjesë në një konflikt armatosur në Iran. Mujahedins see themselves as a military force to go and fight. بگید مجاهدینی که اینجا هستن ما نیرومون در داخل ایرانه هیچ نیازی نیست مجاهدین از اینجا برن هیچ نیازی نیست از اینجا برن نیروی مجاهدین در داخل هستن گسترده هستن و بخش اصلی مجاهدین در داخل ایران هستن و الان هم دارن مبارزه میکنن فعالیت گسترده میکنن Me pak fjalë, nëse ka nevojë për përdorimin e armëve, kjo pritet që ta bëjnë ata që janë në Iran. Qëllimi kryesor i muxhahedinëve të Shqipërisë është që të ngrejë popullin e Iranit në protestë. Për momentin, ata nuk ka nevojë të përdorin plumbat. Arma e tyre është informacioni dhe muzika. Në fakt, kampi Ashraf ka një studio muzikore të mirëfillt. Ata marrin mesazhe kundër regjimit, i kompozojnë në këngë dhe i dërgojnë në Iran që të dëgjohen nga të rinjt. And a composer composed this song for the people who died for freedom, which is the name is, if I translate it for you, from the blood of the martyrs, the flowers of freedom is blooming. Whatever I play, or I sing, or I compose, here, not just me, with my colleagues here, these are the things, these are the ideas, the voices, the words that the people inside cannot express. If they express, they will be executed or they will be arrested. So I am very glad that I am becoming their voices. Muxhahedinët në Shqipëri kanë pasur deri më sot një marrëdhënie të mirë me qeverinë shqiptare, por mbi të gjitha, ata kanë mbetur të befasuar nga mikpritja që ka treguar populli i Shqipërisë. بگید ما در این سالیان احساس می‌کنم هر چی میگذره رابطمون با مردم آلبانی خیلی نزدیکتر و صمیمیت‌تر میشه. به خصوص از محبت مردم آلبانی بسیار برخورداریم. بعضا فکر می‌کنیم در میون مردم خودمون در ایران هست. آلبانی رو کشور خود دوم خودمون می‌دونیم. البته اگر چه زودتر امیدواریم برگردیم به کشور. I have been in Sweden, I have been in London, I have been in France, I have been in Iraq, and I felt these people are really, really good people. I have never seen such good people, actually. Kur vjen pasditja në Manzë, banorët e fshatrave të zonës e kanë bërë zakon që të vinë për vizita në kampin Ashraf. Po ashtu edhe gratë dhe vajzat kanë krijuar shoqëri të ngushta me gratë muxhahedine. Bisedat mes tyre janë shumë miqësore dhe kultura duket shumë e ngjashme. I vetmi ndryshim me shqiptarët është se iranianët nuk pinë kafe, por çaj. Çaj iraniane? Manza ishte me 12.000 banor, tani u bë me 15.000 banor. Janë njerëz shumë paqësor, krijojnë miqësi shumë lehtë dhe në çdo aktivitet që kanë organizuar me rastin e festave të ndryshme fetare, ftojnë më shumë se sa 300-400 vetë në për evente këtu në ambientet e tyre. Për vete, po të thush se pi kafe çdo ditë, me pjesë ka këta këtu. Vetëm takojnë duke në qendër fshatit, pim kafe në pjesë. Për festën ne kemi ardhur familjarisht. Shumë me fal, sepse ishte shërbimi i parë. Disa gra muxhahedine kanë mësuar edhe shqip. Kjo e ka bërë më të thjeshtë që ato të vizitojnë shumë familje të fshatit. Shtyp në Iraku, e dini edhe se pak histori se jo. Të gjithë janë shumë mikpritëtisë. Janë shumë sjellshëm. Kemi vajtëardhje me njëri tjetri dhe pse? Sepse ato kuptuan mirë neve. Ju e dini që ne vendin juaj edhe ju kishin diktator. Kur ne flasim e rëse jetën time, ato kuptuan mirë neve. Dhe për mua kjo është shumë respekt. Ndërsa jeta vazhdon e qetë çdo ditë në kampin Ashraf, ata nuk harrojnë që janë në luftë me një regjim gjakatar. Puna e opozitës vazhdon pa rreshtur. Këtë ditë janari, populli në Iran është ngritur në protesta. Ata kërkojnë ndryshim të sistemit. Kjo u jep shpresë muxhahedinëve këtu larg. Ata jo vetëm besojnë se do të kthehen në shtëpitë e tyre,
por janë optimist se kjo do të ndodh brenda këtij viti. انشاءالله در سال 2020 که امسال هست مبارزات مردم ایران و مجاهدین و این مقاومت به نتیجه برسه و مردم ایران به آرزوی دیرینشون که یک سابقه 120 ساله داره به آزادی برسن و حاکمیت خودشون رو خود مردم بر عهده بگیرن. متاسفانه در طی سالیان همیشه حاکمیت اینا سرقت شده. سارقان یا شاه‌ها بودن یا ملاها و انشاءالله بعد از این مردم بتونن خودشون سرنوشت خودشون رو در یک انتخابات آزاد برگزار تصمیم بگیرن. And I think that the future of Iran, and I hope that we can invite you all there. And I'm sure that when we free Iran and we go to the Iran, I'm sure that Iran is coming to be a big help to Albania. It's going to be like good friendship between these two countries.